Kjo është një përzierje fantastike. Pra përzierje e farave të qias, me limon dhe me pak gjethe mente. Kjo është për të pastruar enët e gjakut. Është një përzierje e cila ndihmon një hormon, i cili quhet peptid, insulin ose më sakt një peptid sinjalizus, një molekule e cila quhet peptid insulinotopik glukoz vartës. Kjo këtu ndihmon sinjalizimin e prodhimit të insulinës. Përzierja e farave të qias që e tham pak më parë, hidhe në një gotë me ujë, lijen deri në 30 minuta, deri sa të qullëzojnë, dhe më pas brënda, mund të i shtrydh një pak limon, pak gjethe mente, dhe qershi ambitor të shtmjalti. Kjo është një mënyrë super efektive për sistemin imunitar tek fëmijët. Tek fëmijët ajo ndihmon për të parandaluar shumë viruse, shumë patogjen dhe madje prodhimin apo kolonizimin e bakterieve të këqija ose të parazitve në trupin e tyre. Çfarë kanë farat e qias tjetër? Afërsisht, në një lukë çaj, farat e qias kryesisht përmbajnë deri në 95 mg magnezium. Afërsisht, 3 lukë fara qia dhe 3 lukë kafe fara qia në ditë plotësojnë nevojat e magneziumit. Farat e qias kanë një histori. Farat e qias kryesisht janë ose lindë prodhohen në pjesën e Meksikës dhe kanë një histori shumë të madhe. Dhe ato konsiderohen si limonatat meksikane mund të quhen, sepse meksikanët i përdorin shumë farat e qias me pak mjalt dhe me pak limon. Ndaj quhet dhe si limonat meksikane. Farat e qias njëkohësisht janë tepër efektive për të mbyllur inflamacionet e mureve të brendshme të zorrës së hollë. Farat e qias janë përkundrejt problemeve të urisë. Nëse ne marrim një gotë apo një filxhan me fara qia dhe brenda hedhim pak polen, brenda hedhim pak turmerik, kjo gjë ofron ngopjen e stomakut. Farat e qias kanë disa molekula të rëndësishme të cilat quhen pinostrombina, oresbiuzina dhe pinostrombina janë antifungale, janë antiinflamatore dhe antikancerogjene. Kryesisht pinostrombinat dhe pjesa e ores biuzinave parandalojnë dhe fistulat janë të qarat e zorës së hollë dhe të trash. Këtu ju shikoni farat e qias që keni në monitorin prapa me jerë. Farat e qias përdoren edhe për problemet e kapslëkut. Mos i haroni, vetë fibrat që kanë këto fara ofrojnë dhe një peristaltik pra lëvizje motorike të zora e trash. Mësë shumë të janë edhe për diabetin. Njërzit të cilet janë diabetik, kanë dhe trigliceritet të rritura, kanë dhe probleme me terminacionet nervore. Përdorimi i një deri në dy filxhan i farave të qias me pak turmerik dhe me pak uthullmolle, sepse ka shumë acide fenolike, ka dhe shumë, ne i themi disa kardioglikozide. Molekulat kardioglikozide së bashku me pinostrombina dhe oresbiozinat ofrojnë dhe një vazodilatacion në muret e zemrës. Cilat janë tjetër? Molekulat e ndryshme janë metil melitratet dhe acidi melitrik ofrojnë lehtësim në proceset fiziologjike të mëlqisë.